ju tash dëshërit të dini se si do të ishte mënyra për të kërku dorën e kësaj vajzë të këtë babaj, por gjithmonë do të jetë në imaginatën të uaj, qëfar nëse babaj refuzon të japë vajzën në ti. A tërku do të mbetit kjo lidhje kur e, vajza nuk mund të fejoj vetë, vetë vetën, vajza nuk mund të amartoj vetë vetën. Vetë. Pa tjetër duhet edhe pëlqimi i prindit, të cilin ju e keni tani për tani në ajer. Mund të supozoni se është i letë për të harritur, por qëfar nëse ju thuhet jo? Qëka të bëhet me vajzen? Qëka të bëhet me këto zemra që duhen tani në ndërmjet veti? E, është problem, është vështirë pastaj të veni deri të kaj përfundimit të pajtohoni me realitetin. Pra do të dëshironi që të, të bërit loj loj e, e, që regullimi tjetër vetëm e vetëm të mos ndohoni me atë vajzë pra nuk jeni në gjendje ta pritni ose ta mirë pritni vendimin e prindit. Andaj, kur ju pëlqen një vajzë, kur e keni parë një vajzë në rrugë dhe keni dëgjuar fjalë të mira për të, jeni interesuar për të, nuk është tut të, të interesohet një mashkull për një vajzë anasjelltas. Edhe posaçërisht nëse vajza ka dalë në rrugë, shkon në shkollë, e bën që të shikohet me me sy të vëzhgimit në kuptimin pra që të të marr imazhin e saj, pamjen e saj të di se ia vlen apo nuk ia vlen të interesohet për të. Dhe kaq, jo më tej, nuk lejohet që këtë ta bëj disa ditë radhazi e të ngjashme. Dhe nëse i pëlqen karakteri i saj, morali i saj, sjellja e saj por edhe pamja e saj, atëherë para se ti thot asaj është mirë që këtë çështje ta çojë në familje. Dhe natyrisht në familje tona, në shëshrin ton, pak sa është e vështirë dhe jo e pranush me letë në shumis të raste, po them, që vetë djallit të jetë aplikusi për dorën e vajzës të quaj. Pra të shkojt të babaj i vajzës dhe të kërkoj dorën e vajzës së ti për fejes pra për tu lidhë me te. Nuk mirë pritën zakonisht këto raste, anda është mirë që të angazhojnë njerëz të familjes dhe për njerëz të familjes sidomos do të ishte sigurisht vet babai i juaj, pra ai që merr në dorë situatën dhe do ta kuptonte më së miri dhe ai do të gjente lidhjen se kush do të ishte e, përbashkuesi dy familjeve. Pra që të një një person i cili mund të anjehë baba ju edhe që ka lidhje po ashtu edhe më atë familje dhe të jetë shkus më e kështu më ratë. E, me gjithat, pra, ju nëse nuk keni bërë këtë në kohë më për para, pra, unë thash se është mirë që lidhja të mos zyrtarizohet ose të mos citet një hap në lidhje pa marrë edhe pëlqimin e prindit. Por, në fazën ju ku jeni, atër vëproni kështë isoj. Pra, kërkoni të ekoj ti vetë babës tëndë dëshqenën që të fejohesh me filan vajzën. Dhe nëse këtë e ke problem të bësh, dhe, dhe të ishte normale, në shumë familje që të mos jetë ajo lirijan dështë e, e mjeftushme që djalit i thëtë babës se duhet të fejohen, pra mund të ketë turp, mund të ketë ngushtim. Por nuk e të as mund këtë qështetja për me ndëshë në nësë apo një dajës apo migjës të me cilën të je më i afert dhe aj pastaj tja përmend këtë babës të në dhe kësisoj pra e, ta te kalosh lësh këtë fazë dhe babaj është aj që do të interesohet pas se si ta gjej lidhjen nëse naturisht edhe aj pajtohet e, që të miqasohën dy familjet pra të kërkoj lidhjen se kush do të shkonte të aj njeri dhe ti kërkon të dorën e vajzës ti që të fejoheshit. Pra kjo do të ishte mënyra më e mirë. Nuk është turp as se që edhe vet vajza të bëj iniciativën pra të tegoj babait të, të vet dhe kësaj pra të parafrohen çndrimet para se një gjë e të ndodhë.